Maqedonia dhe Kosova janë kontribuesit më të mëdhenj për paqen në rajon dhe janë shembull për një bashkëpunim të mirë fqinjësor. Maqedonia mbështet Kosovën dhe forcat e saj të sigurisë në drejtim të ndërtimit të kapaciteteve të nevojshme për pjesëmarrje në misione dhe zhvillimin e ushtrisë. Ministri I Mbrojtjes Talat Xhaferi priti në Shkup homologun e tij nga Kosova Agim Çekun, me të cilin biseduan për zhvillimet e fundit në rajon dhe bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes. Pos bashkëpunimit Çeku foli më tepër për gjendjen e sigurisë në Kosovë dhe marrëveshjen e arritur me Serbinë. Kosova dhe Serbia kanë hyrë në një fazë tretë të marrëdhënieve të tyre. Kanë shkruar një marrëveshje e cila me pak vështirësi dhe me disa vonesa po prapse prap po implementohet. Qëllimi I kësaj marrëveshje është normalizimi I raporteve, integrimi I pjesës veriore të Kosovës dhe integrimi I komunitetit serb në sistemin kushtetues dhe ligjor të Kosovës dhe shoqërinë e Kosovës. Regioni do të jetë I plot atëherë kur gjithë subjektet regionale do të jenë antar plotfuqishëm të gjitha nismave rajonale dhe neve edhe si ministri edhe si shtat madhëri pozotohemi publikisht se në çdo nismë rajonale ku do të jemi prezent do të potencojmë nevojën që gjitha vendet e rajonit të jenë prezent. Dy ministrat nënshkruan marrëveshje për thellimin e bashkëpunimit në shumë fusha, siç janë mbrojtja, arsimimi, këmbimi I përvojave, shfrytëzimi I kapaciteteve të poligonit ushtarak Krivollak dhe Akademia Ushtarake, në të cilën për momentin po shkollohen edhe kadet nga Kosova së bashku me kadet nga Mali I Zi, Bosnia Hercegovina dhe Kroacia. Gjatë qëndrimit në Shkup, Çeku takoi edhe kadetët e Kosovës që studiojnë në Akademinë Ushtarake në Shkup.